S'kuptova. Miri me Tonin e ka kriju situatën sikur ky ka pa Brikena në televizor, shokët e vet nga që i ka afluent, e i ka thanë, a vem pas unë e kap këtë femnën, ose i kanë thanë shokët, a do pas se ti se kap do të atë femnën. Dhe ky ka thanë, nga që ka kel, ka pagu punishten, po kuptoje, pagu punishten, në hymren, me tregu që unë e kap këtë. Dhe tana frutat e veta, sa kanë mundësi limit. Ka një limit, për shembull, kur vjen nga një familje elitare që leku nuk ka të bëj asnjë gjë në këtë mes, ti të bën çdo mos për me e fitu një diçka të tillë. Dhe ky ka vu një bazë dhe me me shok, kanë kriju këto si mit. Jo, s'kam. A kupton? Është një mit, provokim, që ka vu bazë dhe me do e kap. A e ka thënë vetë ky apo e kanë shpik Jo, më për nesha ka shpik ky. Budalla, se kështu gjana është ban ky. E ma i trashë sa e tjetër. A sheh pse s'rrinë sot? A sheh pse nuk rrinë sot? Sepse e kam kap dje që ka dash me më përcaktu të keq. Sikur të nusë në grave unë dhe me, me Gretën që mori miellë. Pa lejë si çapat që të tha? Një është për ata dhe me mirin ai. Boll tha mjesa. I thash? Po kur parë se në mëngjes dhe me thanë. I tha futesh ti për se vija ai tu i ra të pa një gjë e tillë kështu. Futesh për mbrojt mu, që s'do të me mbrojt. Ma, është gjë e padrejtë gjasme për se vjet i mëngjes me të pana. Alesë, që kemi bërë Alesës? Që jam këtu për të më të mirë Alesën? Apo për të lutë lojën e strategjisë teme, të provokimeve? Provokimi jem nxorri që s'jam gjak shqiptari, gjithë këtë situatë, o motër. Ai ta tha? Pra, Mateo? Mateo, po, gjak shqiptar, po pra sot mjes. Po që po flitet aty, a, ku, a more? Po, po, pra. Mos më bëj ti përsëris. Jo, jo, ngjova. E pra një ajo, pra një e tupana më nxorri, edhe shi që ta nxerrin këtë në lojë, po ky s'është konfliktual. Ky e lën një aty edhe shet. Gja shumë e thjeshtë. Se nuk kam gjatë përbash me këtë interes jashtë. Ky është me artista shqiptarë, nuk ka lidhje me mua. Hold, hold, shife mirë lojën. Shifet edhe biznesi, shifet edhe njerëz. Ky si njeri më mdojnë mu, Alesi. O, vllai madh, faleminderit. Kupton, po si biznes, si më punë. Për relata kam me majtë më të mirë me njerëz thjesht se sa me mu. Pra ne të kam thanë në ty, që se do me lujtë në këtë lojë, duhet me provoku mo, të me kriju situatat e tuja. Pik. Po, unë dëgjova shparë kur ishit, kur isha të fut, jo, isha po haja bukë në fakt. Isha të hëngër pak mëngjes edhe i the këtyre që unë e di që jam vetëm edhe kam vetëm Juelën. Unë vetëm jam, se kur të vish ti këtu për shembull e shkon e ulesh atje është normale që, a kupton? Vjen si thua, je mirë, qa bane, jo, unë erdha e bo kafe. Po mirë pra në rregull, okej, po kafen s'ka problem. Edhe ula me Marko, po edhe kafen do me ba. Po pra, e kuptoj. Kafen ta.